Ish banorët e Big Brother VIP 2 vazhdojnë ende të tërheqin vëmendje në rrjetet sociale dhe të bëhen pjesë mediave roz. Këtë herë, ndryshe nga edicioni I parë, banorët kanë arritur të mbajnë miqësinë e krijuar brenda shtëpisë, shpesh takohen apo I komentojnë njëri tjetrit. Pak më parë, një koment I Luizit në foton e Armaldos u bë viral dhe u komentua shumë nga ndjekësit. E tashmë është rada e Luizit të pësoj të njëjtën gjë. Pak më parë, këngëtari ka postuar një foto me makinë në profilin e tij ku vëmendjen e mori komenti I Kiara Titos, e cila I kishte shkruar: "O lumaf, patentën e ke lënë në shtëpi." Por nuk vonoi edhe përgjigja e Luiz Ejllit, I cili tha: "Edhe ty të kam lënë në shtëpi, por kjo nuk do të thotë gjë."